kanë kaluar 20 vjetë dhe Xhemi është po e njëjta. Në Xhemin e kemi njohur si Velin në emisionin Fiksfare, kura në sy bukurie e saj. Më pas ju besuan shumë programe në Top Channel, e Diell, Portokalli e të tjerë. Dhe ajo është sot një nga moderatoret më të afirmuara në Shqipëri. Veç të tjera është Xhemi Shehu ka qënë dhe prej vitesh dhe imazh i digital. Por sot Xhemi është bërë nostalgjike dhe ka postuar një foto të 20 viteve më parë. Ajo që vëmre është se moderatoria nuk ka ndryshuar as pak përveç ngjyrës së saj të flokëve. Sot ajo është një mami i dy djemve, Martinit dhe Gabrielit. Dhe rikthimi sa i fundit në Top Channel, ajo që e bëri në përmjet programit qesh mirë kush qesh i fundit.